Seancat plenare në Parlamentin Shqiptar gjatë krizave politike dhe sidomos në periudhat parazgjedhore janë karakterizuar nga një retorikë agresive politike, e cila shpeshherë është shkulmuar me përleshje mes deputetëve, zaptim foltorës së kuvendit, fyerjeve të rënda, kërcënimeve dhe bllokimit të punimeve të kuvendit. Pas zgjedhjeve parlamentare të 2017-s, nuk kanë munguar arsyet organizuara fizike ndaj kryeministrit dhe anëtarëve të tjerë të qeverisë. Hedhja tymuesve dhe rëmujet e paprecedenta, siç ndodhi edhe gjatë seancës së zgjedhjes së kryeprokurores së përkohshme. Për marrjen e masave disiplinore ndaj deputetëve që shkaktojnë rëmuj në mjediset e kuvendit, kërcënojnë dhe sulmojnë deputetët e tjerë, kuvendi ka ngritur një organ të veçantë që është Byroja e Kuvendit, e cila në përbërjen e saj pasqyron për aq sa është e mundur përbërjen politike të kuvendit. Nga viti 2005 deri në vitin 2019, Byroja e Kuvendit ka marrë 32 vendime për ndryshkimin e 40 deputetëve për sjellje në shkeljet rregullore së kuvendit. Pjesë e deputetëve të ndryshkuar nga Byroja e Kuvendit, tashmë ish deputetë, rezultojnë edhe Sali Berisha, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. Madje ndaj Berishës janë marrë dy masa disiplinore. Më 19 qershor 2014, Byroja e Kuvendit ka vendosur të përjashtojë Berishën me 10 ditë nga komisionet parlamentare dhe seancat plenare. Po me 10 ditë, Berisha është përjashtuar edhe me 27 majt 2016-ës. Në të dy rastet, Berisha është ndëshkuar për thirrje për përdorim dhune, pengim të seancës plenare, fyerje dhe kërcënimin ndaj deputetëve të tjerë. Ndërsa Ilir Meta është përjashtuar me 15 ditë nga kuvendi në 28 korrik të 2006-ës, së bashku me ish deputetët Ndre Legisi, Skënder Gjinushi, Ndriçim Hysa dhe Paulin Stërkaj. Meta është përjashtuar për shkelje të nenit 65.2 të rregullore, se cila parashikon që kur deputeti bën thirrje për përdorim dhune, provokon rëmuj në seancë që pengon zhvillimin e saj, thyen ose kërcënon deputetë të tjerë, ndalohet të marrë pjesë në punimet e kuvendit, në seancë plenare dhe në komisione deri në 10 ditë. Për të njëjtën arsye është përjashtuar nga parlamenti me 10 ditë edhe kryetare LSI-s Monika Kryemadhi në datë 21/12/2017. Gjatë qeverisjes së socialistëve nga 2013 dhe në vazhdim, deputeti me numrin më të lartë masave disiplinore është Flamur Noka, aktualisht ish deputet. Ish ligjvënës i Partisë Demokratike është përjashtuar nga kuvendi në datat 23/9/2016, 16/shkurt/2017, 12/8/2017, 21/10/2017, 12/prill/2018 dhe 21/10/2018. Nuk është përjashtuar deri në 10 ditë kryesisht për zaptim të foltorës kuvendit, thirrje për dhunë dhe kërcënimin e deputetëve të tjerë të kuvendit. Ndërkaq, gjatë qeverisjes së demokratëve, deputeti me numrin më të lartë të masave disiplinore nga Byroja e Kuvendit është Auland Balla, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndaj Ballës, Byroja e Kuvendit ka marrë masa disiplinore me përjashtim nga punimet e kuvendit deri në 21 ditë, në 14/9/2005, 16/10/2005, 27/10/2005, 22/korrik/2008, 8/prill/2010 dhe 4/mars/2011, shoqëruar edhe me ndalimin e pagës. Më pas, vijnë Edi Paloka dhe Gent Strazimiri, të ndëshkuar secili nga 4 herë nga Byroja e Kuvendit.